Mirëmbrëma atëherë siç jeni ndjeni në orën 17:50 minuta këtu në lagjen Xhabie është qelluar me armë zjarri në drejtim të shtetasit Selami Ibrahimi, lindur dhe banues në Shkodër. Si pasojë të shtënave është plagosur let i dëmtuar i cili është duke marrë mjekimin në spitalin e Shkodrës. Aktualisht është formuar grupi hetimor në drejtimin e prokurorisë rrethi gjyqësor Shkodër dhe po punon për dokumentimin ligjor të kësaj ngjarje. Janë duke u marrë kamerat e sigurisë si dhe po pyeten dëshmitarët okular që kanë ndjenjë rreth ngjarjes. Ndërkohë po pritet që të merret të intervistohet edhe i dëmtuari. Dihet më shumë rreth ngjarjes shkaqeve? Do të kemi komunikim të mëtejshëm rreth kësaj ngjarje. Autorët kanë qenë me makinë? Po punohet për sqarimin e rrethanave të kësaj çështje.